Do ta vazhdoj pak idenë e Benit. Mendoj se Kosova ka specifika tjera nga Hungaria, nga Shqipëria, nga Serbia, nga Çekia, nga Slovakia. Kthehemi tek zgjedhjet Kosovë. Është harruar presioni ndërkombëtar për asociacionin, krijimi i asociacionit që e bëni në kuadrin e tërheqjes së Serbisë në aleancën perëndimore, largimin e saj nga Serbia. Mendoj se nuk është harruar, por është anashkaluar. Është anashkaluar, më duket se edhe nga vetë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kam parasysh letrën që presidenti Trump i bën zonjës Osmani me rastin e festës së pavarësisë Kosovës në shkurt të vitit që po mbyllet, ku nuk flet asnjë fjalë për dialogun dhe as për asociacionin. Në atë rast flet për biznes, për marrëdhënie ekonomike, për aleancë midis të dy vendeve, por jo për dialogun dhe për këto. Së dyti, besoj dhe mendoj se çështja e Kosovës nuk do zgjidhet me dialog midis Serbisë edhe Kosovës. Tashmë bota ka hyrë në një spirale ku do të vendosin fuqitë e mëdha se çfarë do bëhet. Ekuilibrat e rinj global. Në rendin global dhe një fjali do të jetë ndoshta e domosdoshme midis të mëdhejve për Kosovën, jo më shumë se një fjali me 3 ose 4 fjalë dhe mbyllet aty historisë, siç u mbyll në Jaltë, por do të dal pak tek ajo që tham më çfarë për zgjedhjen e presidentit të ri. Unë mendoj që Vjosa Osmani do jetë kandidate e mazhorancës, për shkak se edhe lëvizja Guxo është pjesë shumë e rëndësishme e koalicionit të vetëvendosjes, me një numër jo të vogël të deputetëve të përfaqësuar, për shkak se zonja Osmani mbajti ekuilibrat dhe mos mendoni se Kurti nuk ishte interesuar për të mbajtur ekuilibrat me aleatët. Ai donte ta paraqiste veten përballë publikut në Kosovë si sovran dhe të pa kompromis, por ndërkohë dëshironte që të mos vihej një kufi i pakapërcyeshëm në marrëdhëniet me aleatët, dhe këtë i asiguroi Vjosa Osmani, madje edhe duke u konfrontuar ndonjëherë me tezat e Kurtit ose me diçka, ka patur një periudhë ose dy periudhat me të cilat, por gjithsesi ato qenë me sa duket të mirë kuptuara midis tyre. Së treti, Vjosa Osmani solli 4 njohje të reja, nuk i solli qeveria Kurti, po i solli Vjosa Osmani. Së katërti, Vjosa Osmani është më e besuara në marrëdhëniet ndërkombëtare dhe me aleatët, dhe duhet pranojmë edhe faktin se presidenti Spaku do të jetë edhe rekomandimi i aleatëve, nuk do të jetë thjesht se ju mush mendja Albin Kurtit për zgjedhje. Ka ndërpunën bën një presidente dikë që ishte zëvendës drejtoreshe e policisë. Doon që askush nuk ja dinte emrin, kishte edhe një emër, ka edhe një emër pak të vështirë për ta mësuar në momentin e parë. Në këtë aspekt do të thonë nxori nga xhepi Jackson që atëre edhe aleatët, edhe Kurti, edhe Kosova është interesuar të ketë një vazhdimsi, dhe sfundi opozita do jetë në sallë, jo vetëm se mund ta rekomandojnë aleatët, por do jetë në sallë sepse nuk është e interesuar të shkojë në një palë zgjedhje të reja, por nuk u zgjodh president.